Sot para nesh nuk e kemi as konstituimin e kuvendit dhe as zgjedhjen e qeverisë. Kosova ka edhe kuvend edhe qeveri. Që nga 4 prilli, Kosova ka presidente në detyrë. Çfarë kërkohet prej nesh sot është zgjedhja e presidentit të Republikës. Zgjedhja e presidentit të Republikës është detyrim kushtetues i këtij kuvendi. Jo i një partie, jo i një koalicioni, i këtij kuvendi në tërësinë e tij. Kuvendi i Republikës Kosovës i ka 120 deputet. Nga këta, 20 janë vende të rezervuara për komunitetit jo shumicë, ndërkohë që komuniteti shumicë ka garuar për 100 vende. Në ato 100 vende, lëvizja vetëvendosje bashkë me partinë Guzo dhe me partinë Alternativa ka fituar 57 vende ose 57%. Duke llogaritur edhe vende të rezervuara, koalicioni ka fituar 51.1%. Kjo është fitoria më e madhe. Ky është rezultati më i lartë ndonjëherë në historinë parlamentare të Republikës Kosovës. Kjo fitore u përkthye në koalicion qeverisës të votuar nga 66 deputet. Kushtetuta për zgjedhjen e presidentit kërkon që presidenti i Republikës të ketë mbështetje të gjerë. Rrjedhimisht zgjedhja e tij është përgjegjësi e gjithë kuvendit, jo vetëm e mazhoroncës, jo vetëm e qeverisë. Megjithë këto, fakti që presidenti zgjedhet nga deputetët dhe jo drejt për drejt nga qytetarët e bën zgjedhjen e tij realisht të varur nga pesha politike e subjekteve parlamentare. Lëvizja vetëvendosje ka peshën më të madhe dhe natyrshëm me peshën e madhe vjen edhe përgjegjësia e lartë. Por përgjegjësia nuk mund të ndohet nga pesha. Ato janë të pandashme. Është e rëndësishme ta kuptojmë këtë parim me saktësi. Pra, përgjegjësi sipas peshës. Kur një subjekt e ka peshën e plot për të kryer një detyrë kushtetuese, atëherë me të drejtë i kërkohet llogaridhënia e plot nëse ajo detyrë nuk kryhet. E tillë është qeveria e Republikës e votuar nga 66 deputet. Por nëse subjekti nuk ka peshën e plot, atëherë llogaria ndohet me të tjerët proporcionalisht. Shembulli i konstituimit të kuvendit dhe formimit të qeverisë e ilustron këtë parim me qartësi. Atje kishim përgjegjësi të plot, sepse kishim peshën e plot. 66 vota mjaftonin për të konstituuar kuvendin dhe për të formuar qeveri. Përgjegjësia pra është e ndarë dhe proporcionale. Proporcionale sipas peshës politike. Kështu, pas vetëvendosjes, ajo kalon tek PDK-ja, subjekti i dytë me 22 deputet, dhe pastaj tek LDK-ja me 15 deputet. Në termat përqindjes nga zgjedhjet e fundit, lëvizja vetëvendosje i ka 51.1% të përgjegjësisë për zgjedhjen e presidentit, por nuk e ka 100%. Për zgjedhjen e presidentit, secili subjekt bart peshën e vetë përgjegjësisë, por fakti që ke më pak deputet nuk të bën të përjashtuar nga përgjegjësia. Parimi se përgjegjësia duhet të ndahet sipas peshës dhe se kompromisi demokratik duhet të ndërtohet mbi respektin e rezultatit zgjedhor, do të duhet të rezultonte në praktik në hapa konkret nga secili subjekt, jo vetëm nga ne. Por si është ushtruar kjo përgjegjësi në këta muaj e javë të përpjekjeve për zgjedhjen e presidentit? Së pari, lëvizja vetëvendosje si subjekti me peshën më të madhe parlamentare ka vepruar në përputhje me atë peshë. Morëm iniciativën e parë, të dytën e të tretën. Çdo takim me krerët e opozitës është iniciuar nga unë si kryetar i lëvizjes vetëvendosje dhe jo nga ata. Unë kam pasur edhe gatishmërinë, edhe interesin, edhe vullnetin, edhe interesimin. Gjithmonë është dashur unë t'i ftoj në takime në mënyrë që të diskutojmë. E në këto takime, përveç se nuk i ftonin ata, nuk pat as propozime konkrete për i tyre. Në mungesë të propozimeve konkrete, ne propozuam kandidatët tonë dhe atë në ditët e orët e fundit të afatit para prak. Jo e mbani mend shumë mirë, më pak se 30 orë para mesnatës ndërmjet 5 dhe 6 marsit, Glau Konjufca mori në nënshkrimet për të kualifikuar si kandidat për president. Dhe më pak se 3 orë para mesnatës ndërmjet 5 dhe 6 marsit, deputetja doktoresha
Fatmire Mulhoxha Kullçoku mori nënshkrimet për të kualifikuar si kandidate për presidentin e Republikës. Deri në momentet e fundit kemi pritur për bashkëpunim e për marrëveshje. Kur kandidatët tonë u refuzuam, ne hoqëm dorë dhe ju e dini që i ofruam opozitës të zgjedhë 3 kandidat konsensual. Nuk kemi dashur asnjëherë me çdo kusht që si lëvizje vetëvendosje të jemi ne ata të cilët do të themi ja dhe presidenti është i vetëvendosjes. Kjo ofertë ka qëndruar për shumë kohë mjaftueshme për të përgjigjur, mirë po ende s'kemi pranuar asnjë propozim, siç e tha edhe shefja e grupit ton parlamentar Arbrije Nagovci. Kjo është sjellja e një subjekti si lëvizja vetëvendosje në përputhje me përgjegjësinë që i takon, dhe kjo është sjellja e këtyre subjekteve të tjera, të cilët po na shpalosin pa përgjegjësinë e tyre, pa çka se janë pjesëmarrës në këtë kuvend dhe institucionet duhet t'i konstituojmë së bashku. Në anën tjetër, asnjëra nga subjektet opozitore, as PDK-ja me 22 deputet, as LDK-ja me 15 deputet, nuk ka marrë në iniciativë, ndonjë propozim, ndonjë emër. Në këtë sallë jashtësoje në për studio televizive, me zë të lartë pretendojnë se vetëvendosje po i kap të gjitha pozitat. Por që kur ju ofrua mundësia konkrete për të bërë pjesë e zgjidhjes, kanë zgjedhur heshtjen. Kjo mos përputhje ndërmjet retorikës publike dhe veprimit konkret sigurisht që nuk i shpëton vëmendjes askujt. Fakti që opozita nuk ka marrë asnjë iniciativë në zgjedhjen e presidentit është dëshmi e qartë e dështimit të marrjes së përgjegjësisë proporcionale. Nëse pranojmë parimin se përgjegjësia shkon sipas peshës, atëherë PDK-ja me 22 deputet dhe LDK-ja me 15 deputet kanë një përgjegjësi reale dhe të matshme në këtë proces. Është e vërtetë që asnjëra prej tyre nuk ka mundësi që të propozojë një kandidat, por së bashku do të kishin numrat për ta propozuar një kandidat. Ne nuk ju tham bëhuni bashk e propozoni një emër. Ne ju tham bëhuni bashk për të propozuar 3 emra bashk me neve e ku asnjëri prej tyre nuk jemi ne. Merrni me mend. Ne u japim nënshkrimet për 3 kandidat. Nuk kishim mundësi për 4, se 4 e 30 bëjnë 120. Kishim mundësi për 3 kandidat, sepse vetëvendosje, komunitetet jo shumicë, përveç listës sërbe natyrisht, PDK dhe LDK së bashku i kalojnë 9 deputet. Dhe ne mund t'i kemi 3 kandidat. Dhe ku ka më mirë se t'i kishim 3 kandidat. Ajo do t'ishte gare vërtet. Dhe merrni me mend, 3 kandidat ku paraprakisht opozita e defituesin. Njërin prej 3 kandidatëve që të gjithë i ka propozuar ajo. Ne nuk ju tham që si jemi bashk. Ne ju tham, ju propozimet në mbështetjen. Ku ka më shumë gjenerozitet se kaq. Ne u japim nënshkrimet, ju i keni nënshkrimet veç për një kandidat. PDK-ja 22, edhe LDK-ja 15 bëjnë 37. Këta veç një kandidat mund t'ja bëjnë nënshkrimet për aplikim. Po ja që këtyre që janë 37, edhe ne 66 bëjmë 103. Nëse ka dikush në i refuzim, prap jemi mbi 90. Vetëvendosja bashkë me PDK-n edhe me LDK-n mund t'ja japin nënshkrimet 3 kandidatëve, ku për asnjërin prej kandidatëve ne nuk kërkojmë që të pyetemi. Ne vetëm japim nënshkrime dhe në fund japim edhe votën. Nuk mund t'a gjeni askund në Evropë, po kisha thënë edhe në botë, ndonë se bota është shumë e madhe, që ka